Përshëndetje gjithë miqdashët e televizionit TVR, tani është rreth orës ta prezantojmë edhe konkurrentin e 5 për këtë edicion. Me kënaqësi të madhe për e prezantoj Leart Pula. Leart, mirë se na erdha. Mirë se gjeta. Fillimisht të ndjova pak më parë që e keni zëdhëti shumë të bukur, si çdo kandidat tjetër, kështu që kisha dashur që të fillim ta di se ku lind ideja. Ideja për me kënu, ja ka nisë qysh për fëmini, kër jam po një vogël, masën e ja ku nisë më marë me muzikë dhe dhovë jam i madhi, a i miret me muzikë dhe më ka një mu shumë në këtë fush me arritë. Masën e në për shkollë, kënojshar në për venet tjeshta edhe i përqeke shumë publikot, ta një thash pëse jo me marë pjesë dhe unë këtë garë. Të thotë kjo është ke marr pjesë në ndonjë garë tjetër apo kjo është tjera parë? Kjo është tjera parë që jam të marr pjesë në garë, po ku marr pjesë kështu në persone thjeshta. Kush të shtytë ti është pjesë e kësaj gare? Ose ku informove? Për konversor, fillimisht më ka nimu një shok i jem, është i Prizrenit, ai Roni Islamaj, ai më dha idenë që më marr pjesë edhe ai më ka një fillimisht që shkum kënu. Edhe i ka pëlqy, tha, pëse s'po marri shpjesë të që kjo cover star, se është mundësi shumë e mirë me shprit talentin. Edhe thash pëse jo, edhe janë njësa me fojnë me... U interesove me kam pjesë kësa i gare, menon që a gare shumë e fëqishme kjo? Menoj që a fëqishme, se ka talenta, Kosova ka talentat mi. Just like a moth broke to a flame. Or you let me in, I couldn't see the pain. Your better heart go to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Do të thot me cilën këngë ke vendosë që të konkurosh në këtë sotë? Në këtë këngë fillim e shtë doshta me Justin Bieber, diçka po... Jo, faktisht me cilën këngë do të konkurosh fillim e shtë? Do të konkuroj me këngën... Switches? Shove Madness, Stitches. Është muzikë shumë e mirë, është anglisë. Pse vendose pikërisht këtë këngë? Është e thjeshtë edhe më përshtat me vokalin tëm. Dhe mendoj që është shumë e mirë për veshin e tjerëve. Përveç kësaj këngë, zakonisht gjithë ja bëjmë këtë pyetje. Ke ndonjë këngë tjetër për zemër? Ka shumë. Po një prej tyre që po më kujtohet tash për momentin është Justin Bieber, Sorry. Lutna, a bën një refren të shkurtër më këndu? Po. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Ooh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now? Një zëtë bukër, normalisht. Kështu që, Leart, përveç që qëfar pratë nga kjo garë? Nga kjo garë shpesoj edhe besoj që vetëm fitore. Vetëm fitore. Mendon që ata para praket që kanë qenë para teje, më nësh mi t'i kalu ata? Për tash, Kosova ka shumë talenta, edhe se cilje e ka mënyrën e vetë shumë të mirë, po mendoj që publiku ka me më nëmumë për me fitu. A mendon që përveç kësaj gare, fitove apo dhe nuk fitove, do t'merësh me muzikë? Po, unë e kumë vendosë se pas këti edicioni ose konkursi, edhe nëse fitoj, prap me vazhdu me muzikë. Me hecë për para për muzikës, me vazhdu muzikën me një fjallë. Mendojnë që do të bashkëpunosh në me këngëtarë të famshëm? Për tash, nëse lypin talenta të ri, pse jo? Do t'jesht atë i pjesë e bashkëpunosh? Do t'jesht atë i pjesë e bashkëpunosh. Watch me bleed it till I can't breathe. I'm sick here falling onto my knees. And now that I'm with that your kisses. I've been needing stitches. I'm tripping over myself. Leart, vetë se kemi arritur e dretik minutat e fundit, cili kishte me qenë mesajji juaj për publikun? Mesajji jem për publikun kishte me qenë që nuk ka lidhe a je i bukur ose a je i bukur, me rëndësi është që ki zonin mirë. Se Kosova ka plot talentat mirë, por nuk kanë apsirë ose nuk kanë vend ku me shprejt talentin e tinve. Kështu që kisha thonë me votu matë mirin, jo matë bukurin, ato që ka talent, ato që mundet me shprejt muzikën. Ato që e donë publiku. Normalisht, atër falimderit shumë që gjithë e kohë t'jesh pjesë kësoj interviste. Super.